mato. Mbështeten nga AAB. Shikues të nderuar, ja ku po takohemi pas një javë në një garë të re në edicionin më të ri të kuizit Matu. Jo pa pritë mas po i presë gjithmonë duar trokitjet, Merçato duar trokitje nuk janë sonte vetëm për edicionin më të ri, nuk janë vetëm për kuizin Matu, janë një tifozëri e jashtëzakonshme për klubet të cilat... Klubet? Jeni klube apo jo? Absolutisht jeni klube sot, sepse përfaqësoni shkolla tuaja. Pas pak do t'ju njoftojmë me pjesëmarrësit natyrisht të shkollave, sot do t'garojnë në Pea me Mitrovicën, kishim në edicionin e parë Prishtinën me Ferizën, në të dytin kishim Gjakovën me Prizrenin, i pam gjitha ato rezultate, e thamë edhe në fillim që asnjë grup, asnjë shkollë nuk eliminohet me të parën, kjo është edhe bukra e këtij emisioni, ndërkohë që mbështetet nga Ministria e Arsimit, Shkencës dhe Teknologjisë, pastaj nga drejtoritë e arsimit në komunat tona, të cilat natyrisht edhe kanë bërë përzgjedhjen e shkollave, janë 8 komuna, 8 shkolla të cilat garojnë. Do të jenë disa edicione, nuk të do të tregoj se sa, këtë do ta bëni gjatë shikimit të këtij programi që unë konsideroj është i jashtëzakonshëm, jo vetëm për ata të cilët po përfundojnë maturën, jo vetëm për ata të cilët do të futen në testin e maturës që unë e quaj të famshëm, sepse ata vetë thonë se kanë gjithmonë ethe për këtë test. Unë konsideroj që ky emision është solidarizimi më i mirë me testin, me bashkëmoshatarët, me maturantët e tjerë, por edhe thashë edhe javën e kaluar që është shumë i bukur edhe për ne, sepse na kthen emocionet, na kthen diturinë, na kthen në sfidën tonë me vetveten, që qëndrojmë unë vazhdimisht qëndroj në ekran në kuizat të tilla, e kur jemi tek kuizat e tilla, unë me plot gojen mund të them që ky format televiziv, ky kuiz është shumë i veçantë, është për herë të parë që bëhet në Kosovë dhe unë do ta kisha përshëndetur me gjithë këtë bukuri madhështi që kam brenda, e kam fjalën tek resursi human brenda, me një duar trokite të jashtëzakonshme, kuizin Matu, mos u largoni. Kur jemi tek mbështetja, Universiteti Lider i Shkollimit Privat në Kosovë, AAB, që meriton natyrisht pa tjetër një duratë trokitje pas pak, pasi që tregoj se çfarë shpërblime shjep me që jeni për herë të parë dhe duhet ta dini, dhe keni dëshirë të dini se çfarë shpërblime do t'jep, është edhe një cytje e jashtëzakonshme për ata të cilët do të vinë këtu në këtë studio për të sjellë edhe më të bukurën. Po me cytjen nga shpërblimet nga AAB-ja, këta do të sjellin në pa ekipin e tyre, mbi të gjitha shkollën e tyre, e mbi të gjitha qytetin e tyre, apo jo? Kemi Pen edhe Mitrovicën sot. Ndërkohë, të gjitha ata që vinë këtu për të japë dhe përgjigjet në pyetjet që kemi zgjedhur, në pyetjet që janë të hartuara nga, janë të ngjashme me ato të testit të maturës nga Ministria e Arsimit dhe Shkencës dhe Teknologjisë, natyrisht do të kenë të fituar një vjet shkollim pa pagesë në AAB, në Universitetin, siç e thash, edhe pak merret në top të është lider në shkollimin privat në Kosovë. Pastaj autoshkollën do të keni mundësi ta merrni edhe patentin e shoferit. Të gjithë ju që keni ardhur këtu dhe do ta përcjellni gjithë shkollën tuaj me pjesëmarrjen tuaj në edicionet tona të ardhshme. Pastaj pjesa e bukur vazhdon te. Ekipi fitues do të pajiset me patentën e shoferit, me gjitha të paguara nga AAB-ja, si dhe me një shkollim 3 vjeçar, bursë 3 vjeçare për shkollim pa pagesë në Universitetin AAB. Ndërkohë, përgjegjësia vazhdon të rritet tek grupet sepse ata nëse fitojnë, shkolla do të fitojë një kabinet me 12 kompjuter të informatikës. Faleminderit AAB. Ndërsa, etjen do të shuajmë me Uin Shari. Sot, si thash edhe pak më herët, vazhdon gara, vazhdon kuizi Matu, i cili do të jetë tradicional. Mbi të gjitha, po e themi vazhdimisht, po duhet ta cekim për gjeneratën e re të shikuesve, që ky program, ky format, ky kuiz, nuk ka në mendje kohën, nuk ka në mendje gjithë garën, po ka në mendje lojen, lojen e diturisë, shoqërinë, bashkimin e maturantëve mes vete. Pra, barë për barë, jeni të gjithë të njëjtë, por sot do të shikojmë se cila shkollë ka ditur t'i mësojnë nxënësit më mirë e më mirë. Një problematikë për profesorët, a? Ti fusim edhe ata të mendojnë pak, të mendojnë. Edhe pse me gjithë respektin, se të gjithë kemi përfunduar një shkollë të mesme, një shkollë fillore, gjithë respektin, me këtë rast kisha pasur dëshirë para se të fillojmë me prezantimin e jurisë dhe prezantimin e djelmoshave dhe vajçave që i kemi këtu në studio, unë kisha përshëndetur edhe njëherë gjithë mësimdhënësit, të cilët vazhduan traditën e tyre edhe në kohrat më të vështira kur Kosova po përjetonte pjesën më të keqe të saj historike, ata vazhduan, punuan me ne, u morën me ne dhe ja ku jemi sot. Faleminderit shumë gjithëve.
Mirë, le të filloj loja Jogara. Kështu e shohun, por nuk do ta shihni edhe ju më ndryshe se unë. Në anën time të djathtë, në të majtën tuaj, sot kam përfaqësuesit i gjimnazit Bedri Pejani nga Peja, ku vinë për ta përfaqësuar Blendi Berisha, mirëseve. Rina Berisha, mirëseve. Dhe Rinor Mujaj, mirëseve. Kanë kapitenin e tyre nga gjimnazi Bedri Pejani, përkatësisht zavend drejtorin kanë në juri aty, zotin Naim Berisha, që vjen nga Bedri Pejani nga Peja. Falënderit, mirëseve. Në anën tim të majt, në të kundërtën tuaj, i kam fëmijët, maturantët, nuk t'i quaj më fëmijë, si jeni më fëmijë, sepse keni bërë vetën të merrni edhe autoshkollën nga ABA-ja. Kujdes, mirë se erdhët Arbenita Zenelit, po fillon nga qëndër. Talat Haxhi Mehmeti, mirë se erdhët. Dhe Kushtrim Ahmeti, mirë se erdhët. Janë nga Mitrovica, janë nga Peja. Ndërkohë që Mitrovica në kapiten ka Zybejde Gogolin zonin, Zybejde Gogolin Latifin, e cila do të përkujdeset për mbarvajtjen e këti edicioni. Dhe fare në fund, e lash Ajka në fund, është kryetarja e jurist son, inspektor arsimit pranë Ministrisë Arsimit, Shkencës dhe Teknologjisë, zonja Afërdita Bejiqi, mirë se erdhët. Zakonisht për ta filluar pak më me emocion, më me ritëm këtë emision, unë kam dëshirë që njëri nga ju tani, sepse erave të tjera po flisnin të gjithë dhe se cili po e lavdon të shkollën e vetë, qytetin e vetë, nga një fjali të shkurt, mba se femrat kam përparsi, absolutisht ju do të asgjedni, një fjali për shkollën tuaj, se si kaluan këto vite me dëvërtet të arta nëse mund të quajmë, se unë jam shumë emocional edhe kur t'ju shoh, sepse ma kujtoni vazhdimisht maturën dhe shokët e shoqët e mia, mos flasim për profesorët, të cilët janë të nderuar. Mirë, Peja, Bedri Pejani, çka ka të veçantë kjo shkollë? Si nën kryetare e shkollës Bedri Pejani, ka shumë gjëra të veçanta. Në ratë parë, veçojmë rregullat, stafin e shkollës, i cili gjithmonë bashkëpunon me ne, garat në cilat marrin pjesë vazhdimisht, madje fjalët e vizituesve që vinë në shkollën tonë, cilët hasin edhe në problemet ndryshme pashtu, do më thënë edhe në të mirat e kësaj shkollë. Kemi një privilegj të veçantë me qenë se jemi gjimnazi vetëm në Pej, po ashtu me nxënës, me një numër më të madhë nxënësve, mendojnë që kemi synime në të ardhmen shumë të mira, mendojnë që t'i arrim, diçka të veçantë që mund dhe me cekë për gjimnazin janë organizimet e ndryshme që bëjmë, këshillin e shkollës, kemi kryetarin, nën kryetarin, kemi pjesën tjetër të shkollës që gjithmonë merret me këto aktivitete, normalisht për të ecur përpara, shpresojmë dhe mendojmë që kemi bërë mjaft gjëra që t'i lëmë si traditë për gjeneratat e ardhme, ta ndjekim rrugën që kemi për detajet me gjimnaz. Po. Edhe pozita gjeografike Bedri Pejanit është në pjesë të bukur aty pranë Grykës Rrugovës, aty fillon nëse mund ta çojmë. Një shkollë e mirë nuk duhet pasur vetëm nxënësit e mirë, duhet pasur edhe një ambient të mirë dhe të bajgatshëm, me qenë se kur kemi një ambient të mirë, gjithmonë gjitha punët të nxënësit e mirë. Bravo. Bedri Pejani nga Peja. E njëta gjë vlen për Frank Bardhin nga Mitrovica. Do të na flasin gocat sot, a? Atëherë gjimnazi Frank Bardhi do thotë në Mitrovicë është do thotë shkolla e mesme ku do thotë se gjithë ne maturantët kemi kaluar shumë 3 vite, shumë të arta, shumë të qmuara tjetës tonë. Janë shumë të ëmbla, janë shumë të ëmbla. Po, shumë. Tashë kemi përfundu maturën edhe jemi bërë shumë nostalgjik. Janë 3 vite ku do të thotë se cili besoj prej nesh mund t'i vrej ndryshimet si në formimin e tyre intelektual, mirë po dhe si njerëz. Shkolla jonë do të thotë është një shkollë e cila njëtë pashtu me organizime të shumëta. Për çdo vit, Gjimnazi Frank Bardhi organizon panajirin e shkencës dhe të diturisë, ku do të në atë panajirë paraqiten, ose nxënësit kanë mundësin që të mësojnë shumë gjëra të reja. Po ashtu, do thotë, në këtë panajirë marrin pjesë edhe gjimnazet, do thotë, të qytetit të Vushtrisë dhe të Skënderajit, ku do thotë, ne mund të kemi mundësi të shkëmbejmë përvoja tona dhe të zëmë, do thotë, miqë të ri. Po ashtu, do thotë, gjimnazi Frank Bardhi është gjimnazë, do thotë, që njëtë ka një sistem të sigurisë, po ashtu në shkollën tonë, do thot, egzistojnë kamerat e sigurisë, do thot... Gjera teknike, të flasim për atë pjesën shpirtrore, që ka do t'ju lejë uve mbresa, në tarëm, më thuj një gjë, i keni dhëm fjallën shëshërisë që do t'akoni për sëri
Po. Pas mbrëmjes së maturës, e keni përfunduar apo jo? Po, e kemi përfunduar. E keni përfunduar mbrëmjen e maturës? Para 30 ditëve, mbrëmjen e maturës. Edhe Fustana, glamura në qiell apo jo? Po. I keni dhënë fjalën shokëve dhe shoqeve që nuk do ta ndërprisni kontaktin? Po. Kemi dhënë fjalën. Janë gënjeshtra të gjitha, kështu kemi bërë edhe ne, të ndruar, kështu kemi bërë edhe ne, nuk kemi takuar më. Këto 100 vite të fundit nuk kemi takuar më. Besoj se edhe kësa shumica për tyre, pjesa kërësa, pjesa më bukur. Disa nuk takohen mirë, po janë ato kujtimet të cilat gjithmonë besin në zemrën tonë. Qka është pjesa më bukur e këti kuizit që ju jeni balë për balë me Bedri Pejani tashma, në të ardhmen, vitin ardhëm, ka shumë mundësi që t'jeni në një klasë, sepse studimet vazhdojnë, apo jo? Desha vetëm ta zbus pak, sepse tani vlen ajo që unë thash kjo është lojë, nuk është më garë. Po, me që jemi mbledhur, të bëjmë garën, ta kryem ashtu si qështë, dhe t'japim pak edhe informacion për të gjitha ata që po na shikojnë, e thash edhe pak më ardhët, kemi edhe shumë maturantë të tjerë që kemi jashtë, kemi edhe shumë të tillë që janë të interesuar për formatet e këtilla televizive. Le të filloj loja, çka thoni ju? Jeni gati? Mirë. Atëherë ne i kemi të ndara pyetjet në dy grupe, në pjesën A dhe B. Unë ftoj asistentën time Anitën sot që të ngrejmë dhe shortin aty se cili grup do të jetë në pjesën A dhe cili në atë B. Kemi zonjën Gogoli Latifi që po nxjerr nga shorti shkronjën e saj. Është B. Sot kemi Mitrovicën në pjesën B. Ndërkohë Pen e kemi në A. Pea do të jetë në A. Faleminderit shumë zoti Berisha. Ne vazhdojmë me njërë. Tani presim një duar tërkitje, dhe i sa të kalujem të kjetë. Kujdes, keni nga 60 sekonda në dispozicion për të dhëmë përgjigjen tuaj përfundimtare, përveç në aspektin e matematikës, ku aty du të keni nga 90 sekonda, kështu ka konsideruar juria që do tjetë më e mirë për ju, që të keni kohë më shumë që të bëni edhe pjesën tuaj të rezultateve që keni dhe fletat të dy dhe ekranit. Ndërkohë që janë të ndara në 5 sektore pyetjet. Në sektorin e gjuhës amtare, në sektorin e matematikës, në të gjuhës angleze, në shkencat natyrore dhe në ato shoqërore. Fillojmë më njerë me gjuhën amtare. Janë 4 pyetje. Ftoj në skenë asistentën Anitën, të lutëm. Kemi një paragraf të ku do të bazohen edhe pyetjet në vijim. Është paragrafi i parë për grupin A. Të lutëm. Faleminderit shumë. Vazhdojmë më njëherë. Vije pyetja e parë për shkollën Bedri Pejani nga Pea. Do të lexojmë fillimisht paragrafin. Nisma e partive opozitare për shpërndarjen e kuvendit të Kosovës mund të vërë në rezik miratimin e bugjetit për vitin e ardhshëm, thanë sot analistët. Ata shfaqën frikën e tyre për mundësin që shërbyesit civil të mos marrin rrogat e tyre në fund të janarit. Si pas projekt ligjit të prezentuar në kuvend, bugjeti i Kosovës për vitin e ardhshëm është rreth 1.5 miliard euro apo 300 milion më i lartë se sa ai këti viti. Duke reaguar ndaj këtyre pohimeve, Ministri i Financave i tha gazetarit tonë se nuk ka vend për frikë lidhur me rrogat e të punësuarve edhe nëse dështon miratimi i ligjit për bugjetin. Lajmin që pat e ka përgatitur gazetari ynë. Kjo është një pyetje që mund t'ju bjerë edhe në tesin e maturës. Ndërsa, pyetja është si vion. Lajmi kryesor në këtë raport është miratimi i bugjetit nuk është i sigurt, nën B, shërbyesit civil nuk do t'i marrin rrogat, nën C, bugjeti rritet për 300 milion euro, apo nën D, kuvendi i Kosovës do të shpërndahet. Keni në dispozicion 60 sekonda. Koha fillon tani. Maturantët e gjimnazit Bedri Pejani janë duke konsultuar me vete për të dhënë përgjigjen e tyre të fundit. Kanë në dispozicion edhe disa sekonda. Publiku i koncentruar, i qetë, po përkra me qetësinë e tij, grupin e tij që synon ta fitojë këtë garë.
Dhe kemi një përgjigje. Ta dëgjojmë. Mendojmë që përgjigjja saktë është në 9. Nën A, do të thotë ju mendoni se lajmi kryesor në këtë raport është miratimi i buxhetit që nuk është i sigurt. Shohim konfirmimin nga regjia dhe përgjigjja është e saktë. Kemi edhe 5 pikët e para për shkollën Gjimnazin Bedri Pejani nga PEA. Natyrisht çdo përgjigje e saktë merr dhe ju pajis me 5 poena, ndërkohë që një përgjigje gabuar nuk bën asgjë, do të thotë jeni 0. Kjo është edhe pjesa e bukur e këtij muhabeti, ha? Vazhdojmë te, gjithmonë duke i referuar paragrafit që lexuam. Pyetja e dytë. Ky raport kryesisht mbështet në hipotezat e analistëve, i vetmi informacion i besueshëm dhe i mbështetur në fakte është: nën A, partitë opozitare po përpiqen ta shpërndajnë kuvendin, nën B, rrogat e shërbyesve civil janë të rrezikuara, nën C, nuk ka vend për shqetësim lidhur me rrogat, dhe nën D, buxheti për vitin e ardhshëm parashihet të jetë më i madh. Koha fillon tani. Blendi, Rina dhe Rinori po konsulton për të dhënë përgjigjen e tyre të fundit, natyrisht, se kësaj pyetje gjithmonë duke referuar paragrafet që posa lexuar. Dhe kemi një përgjigje nga përfaqësuesit e Bedri Pejanit nga PEA. Mendojmë që i vetmi informacion i besueshëm në këtë pjesë që lexuam është në ndë, pra buxheti për vitin e ardhshëm parashihet të jetë më i madh. Kjo është përgjigjja juaj e fundit. Mirë të shohim konfirmimin nga regjia në ekran, që do ta bëjë të gjelbër që simbolizon edhe saktësinë në përgjigjen tuaj. Mirë, po vazhdojmë menjëherë, të pagabueshëm deri më tani grupi nga PEA. Pyetja e tretë, gjithmonë duke i referuar paragrafit që lexuam. Një nga elementet e këtij lajmi na bën me dije se lajmi është dhënë në nën A, radio, nën B, televizion, nën C, gazetë apo nën D, agjenci. Koha fillon tani. Ju lutëm publiku që t'i fikni telefonët, sepse do t'na kryojmë pengesa në realizimin e këtij emisioni. Ju lutëm, t'i fikni fare. Faleminderit. Ajde, Blendi. Mendojmë që agjencia, opsioni në ndë nuk është sakt, nuk është në një agjenci, me qenë se bëhet për një fjalli cili duhet dhe një gazetori. Mendojmë që asë radio nuk është. Po, në agjenci punojnë gazetarët tani. Puna? Edhe në agjenci punojnë gazetarët. Po, mja po është një informacion të është që patë, të dëmë të në agjencis më të ashtë. Pa tjetër. Mendojmë që përgjigja sakt është në mbë. Mirë, logikisht e menduar, po të shojmë se është sakt apo jo. Dhe është sakt, është sakt. Lusa Anitën edhe njerë të vi pranë meja, Anita të lutëm, kemi një paragraf tjetër për pytjën e radhës. Është për grupin A, përkacisht për Gjimnazin Bedri Pejani në Pej, respektivisht për Blendin, Rinën dhe Rinorin. Këndej, Anita, të lutëm, këndej. Falënderit. Do t'a lexojmë paragrafin gjithë së bashku. Mudesh pra me djerës të mëdha me qitun mbi dritë shumë fjalë plaka e të harrueme për ta marë mbrapa urdhënin e Biblisë. Tu e ndim një mendun, her gjuha jon me të italianes, her kjo me tanët. Andaj, po druj se ka me dal vepra pakës e mërzichme. Nga ky paragraf, lind pyetja e fundit e katër ta me radhë në sektorin e pyetjeve nga gjuha Shqipe, keni gjithsej 15 pikë deri më tani, pyetja është si vijon. Me që libri është shkruar edhe në Shqip, edhe në italisht, autori në këtë parathonje shpreh drojen e tij se libri do të dalë paksa i mërzitshëm. Për shkak të, nën A,
fjalëve të vjetra shqipe që kishte nxjerrë në dritë, nën B përdorimin të shumë fjalëve nga italishtja, nën C shkallës jo të duhur të zhvillimit të shqipes së shkruar dhe nën D përshtatjes së shqipes me italishtën dhe anasjelltës. Koha fillon tani. Mirë, jemi duke pritur edhe një përgjigje nga përfaqësuesit e shkollës gjimnazit Bedri Pejani nga PEA. Janë duke konsultuar akoma, sekondat po ecin, kanë edhe pak në dispozicion. Pra kemi pyetjen e qartë në ekran. Blendi, Rina dhe Rinor janë ata të cilët janë duke u konsultuar tani, zënës që kanë përfunduar shkollën e mesme tek gjimnazit Bedri Pejani. Pej, kam përfunduar edhe sekondat, një minutë që juaj në dispozicion. Dhe tani du t'jepni një përgjigje përfundimtare. Atër mendojmë që përgjigja e sakt është nën B. Nën B, ju mendojmë që përdorimit të shumë fjalëve nga italishtja, qojmë në ekran, regjia ju lutëm, është përgjigje jo e sakt, përgjigje e sakt është nën D, përshtatje së shqipes me italishtën dhe anasjelltas, po pa tjetër, keni përfunduar këtë fazë me 15 pikë, me 3 përgjigje të sakta, një të pasakt. Vazhdojmë me njerë me shkollën e dytë, me shkollën Frank Bardhi nga Mitrovica, të cilin e përfaqësojnë Arbenita, Talati dhe Kushtrimi. Anita, të lutëm, kemi edhe një paragraf për maturantët e shkollës Frank Bardhi nga Mitrovica. Jemi tek pjesa e para koma, tek pyetjet nga gjua amtare. Do të lexojmë bashkë, ju e keni fletën për para, ndërkohë që në ekran do të paraqitet tani edhe paragrafi. Nisma e partive opozitare për shpërndarjen e kuvendit të Kosovës mund të vërë në rezik miratimin e bugjetit për vitin e ardhshëm. Analistët shfaqen frikën e tyre për mundësin që shërbyesit civil të mos marrin rrogat e tyre në fund të janarit. Si pas projekt ligjit të prezentuar në kuvend, bugjeti i Kosovës për vitin arshëm është rrëth 1.5 miliard euro, apo 300 milion më i lartë se sa a i këti viti. Mirë po, Ministri Financave i tha gazetarit tonë se në rastet kur dështon miratimi i bugjetit, shërbyesit civil marrin rrogat e tyre të janarit, pasi njësit bugjetore marrin një të 12-ën e bugjetit vjetor të vitit para prak. Lajmin që dëgjuat e ka përgatitur gazetari ynë. Kemi të qartë? Pyetja e parë, lajmi kryesor në këtë raport është nën A, Ministri i Financave jep një deklarat, nën B, shërbyesit civil janë të shqetësuar, nën C, bugjeti rritet për 300 milion euro, apo nën D, bugjeti rrezikon të mos miratohet. Koha fillon tani. Talati, Arbenita dhe Kushtrimi janë duke u konsultuar dhe erdhën dhe vinë me një përgjigje përfundimtare. Cila është ajo? Përgjigja përfundimtare është nën D. Nën D, do të thotë ju mendoni që buxheti rrezikon të mos miratohet nga lajmi kryesor që mund ta kuptojmë në këtë raport. Mirë, shojmë, do të jetë me të gjelbër apo me të kuqe, është shumë e saktë. 5 pikët e para për ju. Një nxitje për të ecur më tutje apo jo? Filluat mirë. Vazhdojmë me pyetjen e dytë. Gjithmonë ta keni parasysh referimin tek paragrafi që lexuam. Ky raport kryesisht mbështetet në hipotezat e analistëve, i vetmi informacion i besueshëm dhe i mbështetur në fakte është: nën A, partitë opozitare po përpiqen ta shpërndajnë kuvendin, nën B, ligji për buxhetin nuk do të mund të miratohet, nën C, shërbyesit civil mund të mos marrin rrogat e tyre të janarit, apo nën D, shërbyesit civil do të marrin rrogat e tyre të janarit. Filloni tani të mendoni. Thank you.
mund ta konsultoni tekstin që e keni pranë, gjithmonë. Kjo është edhe arsyeja pse ju keni ata aty pranë. Për ndryshe kam një kompliment pasi që të marrëm një përgjigje të përfundimtare për edicionin e sotëm, po do ta bëj pas pak sepse do të shpërthejnë duart rrokitjet, jam i sigurt. Atëherë ne pas konsultimeve, erdhëm në vendimin se do thotë përgjigjja sakt është në ndë, shërbyesit civil do të marrin rrogat si pas jush. Të janarit. Po. Qojmë se do të vjezot me ngjyrën e gjelbër apo të kuqe kjo përgjigje. Është shumë e saktë. Kemi 10 pikë për ju, ndërkohë në ekran do të na shfaqet tani pyetja e tretë. Një nga elementet e këtij lajmi na bën me dije se lajmi është dhënë në televizion, nën B në radio, nën C në gazetë apo nën D në agjenci. 60 sekondë që fillon tiktakin tani. Pyetje të këndshme që fusin në funksion 100% të rurin tonë, cilat do të keni mundësi të shihni edhe në testin tuaj të maturës, po flasë për maturantët. Kjo është edhe bukra e këti kuizi, cili realizohet gjithmonë në mbështetjen e Ministrisë së Arsimit, Shkencës dhe Teknologjisë dhe Universitetit AB. Koa ka përfunduar, duhet të jepni një përgjigje. Ne mendojmë se përgjigja sakt është në B. Në radio mendojnë ju? Në radio mendojnë. Në mirë, të shojnë, është e sakt. Mirë, kemi edhe, Anita të lutëm, sepse kemi edhe një paragraf tjetër për pyetjen e fundit, që do t'i drejtohet përfaqësuesve të shkollës gjimnazit Frank Bardhi nga Mitrovica. Kujdes, dëgjojmë me vëmendje, sepse një pyetje, kjo e fundit, do të bazohet në analizën e këtij paragrafi. Dëgjoni me vëmendje, për ju do të rritë të tretëm, asnjë çik të mos mbetem. Të digjem e të çajnë me lot, se dëshirën se durojnë dot. Unë zjarrit nuk i druhem dhe kur s'dua të shuhem, po të digjem me dëshirë sa të mund të ndrim më mirë. Ja ku të vargjët e kujt? Në infrashëre, të mallit në infrashë natyrë. Fjalët e Qiririt. Ndërkohë që pyetja është si vjen. Është e katërta me radhë. Në shqipën e sotme standarde, vargu sa të mund të ndrim më mirë me që i drejtohet vetës së dytë, do të duhej shkruar. Nën A, sa të mund të ndriçoj më mirë, nën B, sa të mund të ndriçoj më mirë, nën C, sa të mund t'ju ndriçoj më mirë, dhe në ndë sa të mund t'ju ndryqoj më mirë. Koha fillon tani për ju. Do t'japi një përgjigje për fundimtarët e saktë, do t'arrinë me pikët e tyre deri në 20, një maksimum, nëse i përket fazës së parë, pra asgjë nuk lije deri në këtë çaste. Kemi edhe 4 fazat e tjera të lojës. Jam shumë i sigurt që do të ketë atmosferë gjatë kësaj loje tonë të sotme, e cila posa ka filluar, jemi vetëm në fazën e parë. Mos ndroni kanalin. Rrini këtu ku jeni. Kemi arritur edhe në fund të minutazhit tuaj.
Atëherë, ne mendojmë se përgjigja saktë është në ndë. Në ndë, sa të mund t'ju ndryqoj më mirë? Është e... është saktë. Të pagabushë deri më tani, nxënësit maturant të gjimnazit Frank Bardhi nga Mitrovica, cilët do të na ftojnë të pimë nga një kafe në Mitrovica, apo jo, s'kemi qenë moti? Pa tjetër? Po. Shikoni në sy? Premtojnë. Ja, premtojnë. Mirë, vazhdojmë te menjerë. Dua të dëgjoj edhe një duar trokitje për të gjithë ne që jemi këtu. Për të bërë të paktën edhe një kalim, të bëjmë edhe një kalim tek faza tjetër e pyetjeve ku do të jenë pyetjet në gjuhën angleze. Si qëndroni në gjuhën angleze? Mund të flasim pak anglisht? Po pse s'filloni ju për shembull? Çfarë flasim? Po çfarë flasim? Po we can talk in English. Just go ahead. Can we? Of course. Yeah, questions are very difficult today for you guys. No, we don't think so. You don't think so. So you are prepared? Yes. Concentrated? You're going to be done after 5 or 6 seconds. Mirë, është e bukur kjo, është e bukur. Pyetja e parë për grupin A, përkatësisht për gjimnazin Bedri Pejani nga Peja, respektivisht për Blendin, Rinën dhe Rinorin, është kjo. Choose the sentence which is in the past continuous tense. Nën A, he's waiting for you at the bus station. Nën B, they will be sleeping after supper. Nën C, he was watching TV at the time. Apo nën D, they had been working all day. Filloni tani. Pyetje të bukura, të dhelezeqme, taktike nga Ministria Arsimit, Shkencës dhe Teknologjisë, ku do të testohen një së shpeti, ha? Mirë, përgjigja juaj përfundimtare është? Përgjigja juaj përfundimtare është 9C. 9C, do të thotë. He was watching TV at the time. Mirë, shojmë. Është sakt, është sakt. We're good at English, so far. Vazhdojmë te. Pjesa e dytë, përkatësisht pyetja e dytë në këtë sektor të pyetjeve në gjuhën angleze për grupin A, për gjimnazin Bedri Pejani nga Peja. Choose the best way to join the following sentences. She is interested in the news. She reads a newspaper every day. Nën A, she is interested in the news, so she reads a newspaper every day. Nën B, she is interested in the news, but she reads a newspaper every day. Nën C, she is interested in the news, even though she reads a newspaper every day. Nën D, ose nën D pra, she is interested in the news, although she reads a newspaper every day. Time is taken away. Kemi përgjigjen. Blendi, Rina apo Rinori? Do të na japin. Fjalën Rinorit. Hajde Rinor. Ne mendojmë se përgjigja sot është në A. Nën A. She is interested in the news, so she reads a newspaper every day. It is correct. Keni marrë edhe pikët e dyta të pagabushëm në gjuhën angleze. Pyetja e tretë është kjo. Choose the correct sentence. Nën A, Brenda, which works for a company, produces furniture. Nën B, Brenda, which produces furniture, works for a company.
Në C, Brenda works for a company which produces furniture. Dhe në D, Brenda produces furniture which works for a company. Fillojmë tani. Are you good with English? Kemi një përgjigje. Ju mendoni që përgjigja e saktë është në C, që thot Brenda works for a company which produces furniture. We'll see. Regjia na thot që kjo përgjigje është shumë e saktë. Kemi edhe 5 pikë të tjera për gjimnazin Bedri Pejani. Jeni të kënaqur me përfaqësimin nga kjo treshe? Pyetja numër 4. Në gjuhën angleze është: In the string of words he, I, she, we, my, they, the word my is different because. Kemi një zbrazëti aty që duhet ta mbushim me nën A. It is a pronoun, ose me nën B. It is an object pronoun. Nën C, it is a personal pronoun. Apo nën D, it is a possessive pronoun. Koha fillon tani. Vazhdojmë konsultimin nga gjimnazistët e shkollës. Tashmë kam përfunduar gjimnazin natyrisht. Në gjimnazin Bedri Pejani në Pej, do t'japim edhe përgjigjen e tyre të fundit. Për pyetjen e tyre të fundit në këtë fazë të pyetjeve nga gjuha angleze, e kemi thënë edhe shumë herë se këto pyetje do të jenë edhe në testin e maturës, jo të ngjashme, por ky lloj, ky sistem të gjitha do të jenë aty. Mirë, përgjigjen duhet ta marrim më një herë. Blendi? Mendojmë që përgjigja e saktë është nën C. Nën C. Ose... A mundem me ndru, apo... Jo. Ju ka kaluar koha, dhe nuk kishit koha që ti palin vetës ma shumë. Është një përgjigje jo e saktë, përgjigja e saktë është nën D. It is a possessive pronoun. Me qëta të duar trokitjet mund të jenë edhe më të fuqishme, edhe nëse gabojmë do njerë, se nuk kemi qenje të pagabushme. Bravo! Dirë më tani shkolla, Bedri Pejani ka të buar gjithsej 30 pik, nërko që e kemi në 20 pik shkollën Frank Bardin nga Mitrovica, cilës du t'ja drejtoj tani 4 pyetjet e saj për gjuhën angleza, po jo. Filojme të parën, look at the following nouns, one of them does not exist. Which one? Nën A, recovery. Nën B, labory. Nën C, discovery. Apo nën D, slavery. Koha fillon tani për ju. Okay, we have an answer. We think that the noun that does not exist is slavery. So the correct answer is B. It's B. Yeah. Let's see. It's very correct. Thank you. Kjo që ishte shumë e bukur që diskutuam në gjuhën angleze deri më tani, kjo tregon edhe një fuqi që nxënësit tanë janë të përgatitur, flasin disa gjuhë dhe kemi thënë shumë herë, janë disa fjalë të urta që thonë sa gjuhë i din aq edhe vlena, apo jo? Mirë, thank you. Vazhdojmë me pjesën e dytë, me pyetjen e dytë respektivisht. Choose the best way to join the following sentences.
My friend's brother was underage. He did not get the job. Nën A. My friend's brother did not get the job since he was underage. Nën B. My friend's brother did not get the job and he was underage. Nën C. My friend's brother did not get the job though he was underage. Dhe nën D. My friend's brother did not get the job so he was underage. Let's begin. We think that the best way to join these sentences is my friend's brother did not get the job since he was underage. So the correct answer is option A. An A. It is going to be green or red. It is green. Edhe 5 pikë të tjera për maturantët e Frank Bardit nga Mitrovica. Vazhdojmë me njerë me pyetjen e tretë. Only one of the following is a complete sentence. Which one? Nën A. I outside this morning. Nën B. We saw the snow falling. Nën C. Timmy his watch. Nën D. Susie furry yellow cat. Fillojmë tani. So we have a final answer. Our final answer is B. We saw the snow falling is the only complete sentence because the other three sentences don't have a verb. Don't have a verb. I can say excellent. True. Jemi akoma tek faza e pyetjeve në gjuhën angleze, kemi edhe pyetjen e fundit për treshën nga Frank Bardi nga Mitrovica. Kujdes. Read the question below and choose the most suitable alternative to complete the sentence. She asked, are you having a good time? She wanted to know if, nën A, I'm having a good time, nën B, I was having a good time, nën C, am I having a good time, dhe nën D, was I having a good time? Fillojmë tani. Derisa Arbenita, Talati dhe Kushtrimi do të konsultohen për të dhënë një përgjigje të fundit, do të flasim pak me ujin sharri. Gëzuar. We think that the correct sentence is B. I was having a good time. So she wanted to know if I was having a good time and it is correct. Të paga bushën deri më tani, shkolla Frank Bardhi, vetëm me një pikë më pak, e kam fjale për një përgjigje më pak, janë nga Bedri Pejani, nga Peja. Gjithashtu, në desha që t'ju bëj një kompliment pak më herët, dhe nuk haro apo e lartë që në fund që t'a shiojnë pak më mirë, i komplimentoj për veshën tuaj, për përgatitjen e jashtë zakonshme, që i kënë dhënë edhe respektin më të malë t'i kuizi, që është enkas për ju. Respekt për të gjithë. Po kemi arritur tek pjesë shumë e rëndësishme, tek matematika. Është shumë e vështirë. Shumë e vështirë. Si që ndroni në matematikë, Frank Bardhi? Mirë shumë. Mirë shumë, jeni të sigurt? Sigur. Do t'jeni edhe aty të pagabushëm? Shpresojmë. Shpresoni. Bedri Pejani? Aty jeni të mirë? Pyetja e parë është marketing. Tani që keni përfunduar studimet, ju e kuptoni se sa ju ka dhënë ky universitet.
janë vite të rëndësishëm të formimit akademik dhe njerëzor. Ju njihni tekste të avancuara shkollore, mësimdhënës që din të frymëzojnë dhe mund të ndryshojnë jetën tuaj. Gjithashtu, eksperienca unike me njëri tjetrin si miq e shok, dhe padyshim, lëndët të cilat i keni pasion. Programet tona të akredituara janë Fakulteti Ekonomik, AI Juridik, i Administratës Publike, i Komunikimit Masiv dhe Gazetaris, i Gjuhës Angleze, i Kriminalistikës, Fakulteti për Integrime Europiane, Specializim në Kujdesin dhe Mirëqenien e Fëmijëve, Shkenca Politike dhe Diplomaci, Kultur, Fizike dhe Sport, Arkitektur, Dizajn Grafik dhe Muzik. Studimet universitare janë një arritje personale, individuale, për këtë do duhet punoni fort dhe shumë. Por, garancia për sukses në Universitetin AAB dhe natyrisht krenaria e ti është ky staf akademik dhe administrativ që punon me përkushtim të rrallë. Ju filloni studimet universitare në Universitetin AAB dhe ky është një fillim i shkëlqyer. Shërbeti omël si amoreti Shpia dridhë dhe kallët veni Jo më mirë nuk kak si seni Tonat mirë ati kom veti Jëm produkti këti shtetin me jarana Në autobana blejsa du se kejti kona Kësajt e mëgjën pashas qatë non Numër një gjithko me kon Ti matë mirën në shiove Jëm prej kënej prodhim Kosove Kallë dhe drejta pët pëlqen Lyp ku du se mkish do vene Donet shmon kur te provane Ma me kur gjo nuk këm dron hiq Amoreti Mobileria Doni Me tradit mbi 20 vjeqare vazhdon të plotsoj dëshirat dhe ëndrat tuaja. Ne bashkojmë klasikën dhe modernën. Tek ne mund t'i gjeni të gjitha llojet e mobiljeve. Paradhoma, kuzhina, dhoma dite dhe inventar të ndryshëm. Salonet tona mund t'i gjeni në Mitrovic, shtëpia e Maldrave, kati për dhes, dhe në Prishtin rruga për fush Kosovë, afër kazermes Adem Jashari. Imaginata juaj, formësimi ynë, mobileria Doni. Oricon Group, ekskluzivisht sjell firmat më kualitative europiane, ofron produkte për ngroje qendrore si kaldaja me dru naft dhe pelet, bojlera të kombinuar me 5 vite garancion, gypa Aloplast, kolektor e të tjerë, produkte për ujësjellës nga firma Sanipec dhe George Fisher me 30 vite garancion, si dhe MEPA me risinë e saj, fontanat për WC me 10 vite garancion, produkte për kanalizim nga firma Geberit dhe Valsir. Ne ju bëjmë ofertën, jeni ju ata që bëni zgjedhjen. Tashmë me objektin e ri modern tek Izhito Prometi Gjakov. Partneri juaj për cilësi. Është koha për një universitet më ndryshe, më ndryshe, më ndryshe, më ndryshe. Është koha e juaj. Jemi ku tjetër pos në kuizin Matu në edicionin e tretë të ti, ndërko po vazhdojmë me fazën e pyetjeve,
tek faza e tretë jemi, tek pyetjet nga matematike, por fillimisht unë kisha pasur dëshirë që të marr nga një mendim nga juria, përkatësisht nga zoti Naim Berisha, i cili është kapiten i shkollës Bedri Pejani nga PEA, gjithashtu njëkohësisht zaventës drejtori kësaj shkolle, kam zonjën Zubejde Gogoli Latifin, kapiten e gjimnazit Frank Bardi nga Mitrovica, dhe kam gjithsesi Afrodita Beiqin, kryetaren e juris, inspektor arsimit pranë Ministrisë së Arsimit, Shkencës dhe Teknologjisë. Si po shkon deri më tani? Mbarvajtja do të thotë jemi mirë deri tash. Çdo gjë është në rregull? Unë mendoj se çdo gjë është në rregull. Falenderoj nxënësit për aktivitetin e tyre, për përgatitjen e tyre, lamin në fusha të ndryshme dhe shpresoj se do të arrijnë sukses akoma më të rëndë. Të kënaqur me përzgjedhjen, treshën që kemi këtu që ju përfaqëson? Po xher më tani po. Edhe pse ekziston ndonjë gabim, po unë mendoj se janë më të mirët. Mirë, faleminderit shumë. Zonja Gogoli Latifi, jemi mirë deri tani, ha? Shumë sepse mirë. Ju po edhe po e mbikëqyrni mbarvajtjen. Gjithçka po shkon në rregull. Unë i përgëzoj të dy ekipet, edhe ju dëshiroj përgjigje sakta në vazhdim. Edhe në studime. Ajo gjithsesi. Patjetër. Ajo është pjesa kryesore faktikisht kur bëhet edhe gëzimi i zgjedhjes së profesionit. Dhe zonja Beiqi, kam mendimin e njëjtë me dy antarët të juris, mbarvajtja deri më tani është çdo gjë në rregull. Më vjen mirë që nxënësit janë të përgatitur. Këto teste, këto pyetje janë përgatitur nga Ministria e Arsimit, Shkencës dhe Teknologjisë. Të ngjashme do t'i kemi pas plan programit, edhe në testin e maturës. Nëse diçka nuk ndryshon, ha? Të ngjashme. Të ngjashme, jo ato pyetje tash dihet. Juve suksese maturantëve, jo vetëm juve që jeni këtu, po gjithë maturantëve në mbarë Kosovën që do t'i nështrohen testit me ne dhe 15 qeshorë. Suksese. Po, kujdes. Është mirë të mbahen kësi... Si, ngjarje faktikisht, ngjarje janë të jashtëzakonshme. Janë të jashtëzakonshme, jo vetëm këta që marrin pjesë, po dhe ata që i shikojnë nga televizioni, njëhen me njohuritë, ma të reja, edhe ne si juri që jemi, thuj se po këthejmi, në kohën kërë kemi përkondu po. Shkollat e mesme. Mirë, po mos flisni atë që mbojësish me nëzërënësi, sepse do të vinë të intervenojnë pasaj për tesin e maturës. Gjësësi, vetëm, ja, aty nuk ka, është në bazë dije se cili ka arritë për këto 12 vite, për përkatësisht ata që janë me profesional për 13 vite. Kjo është edhe pjesa e bukur, që të nxjerrim kuadra ashtu si që duhet. Faleminderit shumë. Deri më tani jemi shumë mirë. Po vazhdojmë tutje, jo pa pritmas juria ka vendin e rëndësishëm në studion ton, në programin ton, në kuizin ton, pa humbur kohë. Po vazhdojmë me pyetjet në matematikë. Kam premtuar të dyja grupet që do të kenë sukses. Të shohim. Grupi A, do të kemi edhe një figurë në ekran aty. Në diagram është paraqitur produkti i pasqyrimeve. A pasqyron në B dhe B pasqyron në C. Sa është G prej F prej 1? Nën A 1, nën B 2, nën 3 C, në fakt nën C 3, më falni. Dhe nën D 5. Keni 90 sekonda në dispozicion, të cilat fillojnë të numërohen tani. Keni edhe ekranin pas aty, nëse doni ta konsultoni figurën më mirë. Po i shihni mirë numrat? Po, ma qartë. Mirë. Atëherë po ju presim. Në ekran po shohim diagramin ku është paraqitur produkti i pasqyrimeve. A pasqyron në B dhe B pasqyron në C. Pra pyetja është sa është G prej F prej 1. Përgjigjet janë A 1, nën B 2, 3 është nën C dhe 5 nën D. Po presim përgjigjen përfundimtare të grupit nga gjimnazi Bedri Pejani. Nga Peja.
Po, Blendit, lutëm. Në që se njësemi nga relacioni, nga figura shojmë se fëpri nishit është e barabart me 3, ndërka që nga relacioni i dytë, pra shojmë që gëpri 3-shit pas avancimit është 5. Shtu që përgjigja jonë përfundimtare është në ndë. Në ndë, shojmë se është e sakt ose jo, përgjigja nga nxënësit e shkollës Bedri Pejani, është shumë e sakt. Bedri, po pse dridhën i mërbur? Është përgjigjësi për shkollën, a? Se ju do të ashpini nëse do të luani mirë shkollën tek kabineti cilin e dhuron AAB, Universiteti AAB, me 12 kompjuter. Edhe do të përmendeni vazhdimisht në historinë e shkollës, apo jo? Kjo është pjesa e bukur. Pytja e dytë në lëmin e matematikës. Sa është vlera e shprejhjes numerike? S e barabart, 3 në 4 minus 1, thyë për 2 në 4, të gjitha në fuqin minus 1. Nën A, S është e barabart me 3, nën B, S është e barabart me 1 të 4-tën, nën C, S është e barabart me 6, dhe nën D, S është e barabart me 1 të 2-tën. Fillojmë tani. Kemi përgjigjen? Mendojmë që përgjigja e saktë është në D, S është e barabart me 1 e 2-ta. Po, Rina, në D, do të thotë 1 e 2-ta është e barabart. Se ja, mirë, do të shohim se do të bëhet me të gjelbër ose me të kuqe. Pikërisht me të gjelbër që simbolizon përgjigje të saktë. Dhe kemi edhe pyetjen e tretë për sot. Në matematikë, kujdes, sa është F prim prej 1 nëse F prej x është i barabart me 3x në 4 minus x plus 2. Përgjigjet janë këto, nën A 3, ose nën B 5, ose 6 nën C, ose nën D 7. Koha fillon tani. Kemi një përgjigje? A të bëndi? Atër, mendojmë që përgjigja sakt është në mbë 5. Në mbë 5. Shohim sa e keni marrë dhe 5 pik tani. Sigurisht që po. Dhe keni dhe një përgjigje të sakt. Të pa gabushëm në matematikë, ndërkohë që kalim të grupi B, ku përfaqësohet nga nxënësit e shkollës Frank Bardhi nga Mitrovica. Jemi në matematikë, keni premtuar, keni ujë aty, fillimisht, keni ujë të gjithë, pra, të bëjmë një gëzuar shpejt e shpejt me ujën shari, gëzuar të gjithë, sepse edhe në salë kemi të gjithë që jam të pajisur me ujën, për të freskuar, pra, etjen shruajmë në këtë program me ujën shari, gëzuar, sukses të gjithë. Vazhdojmë me pyetjen e parë, nga matematika për grupin B, përgatësisht për gjimnazin Frank Bardhi nga Mitrovica. Kujdes. Sa është vlera e shprejhjes numerike? S është e barabart me 2 në 4 minus 1, thyë për 3 në 4, të gjitha në fuqin minus 1. Kemi rezultatet nën A, S barabart me 3, nën B, S barabart me 1 të 3-ën, nën C, S e barabart me 6, apo nën D, S e barabart me 1 të 6-ën. Fillojmë tani. Ne, kemi një përgjigje. Kam përgjigje me njerë. Po. Po. Përgjigja e më përfundit të arash. E ke parë këtë detyrë në njerë, apo si? Jo, po. Jo. E thjesht. O, sa i shpet. E thjesht. Përgjigja e më përfundit të arash në 3. Êshtë 3? Po. Po. Faktik, nuk është e sakt. Nuk është e sakt. Êshtë për duar trokiti. Bravo. Mirë, vazhdojmë me njerë. Vazhdojmë me njerë, urime. Pytja e dytë në matematikë është përkufizuar veprimi binar. A, veprim binar B është barabart me AB plus 3A.
të caktohet y-i nëse vlen 5 veprim binar 4 e barabart me 4 veprim binar 5 y-i. Përgjitjet janë si vjojnë, nën A, y-i është i barabart me 19 thyë për 17, nën B, y-i është i barabart me 21 thyë për 19, nën C, y-i është i barabart me 22 thyë për 21, falni, dhe nën D, y-i është i barabart me 23 thyë për 20. Koha fillon tani për ju. Presim për një përgjigje përfundimtare nga Talatja, Arbenita dhe Kushtrimi, ka cishë nga gjimnazistët e Frank Bardit nga Mitrovica, që t'japin edhe përgjigje në tyre të përfundit, në pyetjen të cilën po shohim ko pas kohë në ekran. Kemi edhe 4 përgjigje, njëra nga ato është e sakt, dhe maturantët, ekranotim të majt, janë duke përgjigje në kalkulimin, për të arritur dhe tek një rezultat i mundshëm, që do t'i pajis ata me 5 pikë të reja, ose jo. Përgjigja përfundimtare në mendojmë që është në nda. Në nda do të thotë y-i është i barabart me 23 thyë për 20. Pa. Do t'ket duar trukitja apo jo? Edhe 5 pikë të reja për ju, dhe do t'a përmbyllim këtë sektor me pyetjen e fundit në matematik. Moneda metalike hidhet 3 herë dhe regjistrohet vargu i shifrës S dhe i figurës F. Sa është numri i rezultateve të mundshme? Nën A, 4, 6 nën B, nën C, 8 dhe 12 nën D. Keni 90 sekonda, kujdes. Sot përgarojnë, për të gjithë që tani po arritin në frekuenca tona, sot përgarojnë në dy gjimnazet, gjimnazi Bedri Pejani nga Peja dhe gjimnazi Frank Bardi nga Mitrovica. Të dy shkolla për përfratëson, për gjimnazi Bedri Pejani kanë ardhur Blendi Berisha, Rina Berisha dhe Rinor Mujej, në kohë që për gjimnazin Frank Bardi nga Mitrovica kanë ardhur Talat Haji Mehmeti, Arbenita Zeneli dhe Kushtrim Ahmeti, një loje bukur deri më tani, pa gabueshëm, shumicën në rasteve. Si pas gjitha gjasave do të kemi nevoj të shfrytëzojmë edhe pyetje të rezervë sot, nëse të të shkëlloja që në fund kështu. Kemi jurin e respektuar andej, kemi kapitenin e gjimnazit Bedri Pejani nga Peja, Naim Berishën, zotin Naim Berisha, zëvëndës drejtori kësaj shkolle, si dhe kapitenin e gjimnazit Frank Bardi nga Mitrovica, Zybej dhe Gogoli Latifin, të cilët po merën me kontrolimin në mbarvajtës së këti edicioni. Përgjigja ju lutëm me njerë duhet në vjetani. Sepse do të merët si e gabuar nga ky moment. Numri rezultateve të mundshme është 6 në mbë. Ju mendoni që përgjigja e sakt është 6 në mbë. Të shojmë, është përgjigja jo e sakt. Përgjigja e sakt është 8 në C. Por me gjitha të, loja është loj dhe tani, me sa duket, rezultati është barazuar. Jo, është 50. Faleminderit nga publiku. Rezultati i tanishëm është 50 me 45, në avantazh janë maturantët nga Mitrovica. Po vazhdojmë tej me njerë. Jemi tek shkencat shoqërore.
do të këtë pytje pak ma sportive tani, ha? Për grupin A, janë artuar këto pytje. Vazhdojmë me të parën me njerë, ku pritet një përgjigje sakto se jo, naturisht. Cili oqean shtrihet mes Evropës, Afrikës, Amerikës Veriore dhe Amerikës Jugore? Nën A, oqeani paqësor, nën B, ai indian, nën C, oqeani atlantik, apo nën D, oqeani ngrir i veriut? Fillojmë tani. Kemi me një përgjigje. Ka një përgjigje me njëherë. E sakt është nën C, atlantik. E keni udhëtuar ndonjëherë? Jo, po kemi mësuar. E keni mësuar. Shumë mirë, është njëjtë. Uroj që ta keni kënaqësi të udhëtoni, si me aeroplan, si me anije. Përgjigja është shumë e sakt. Faleminderit. 5 pikë të reja për Bedri Pejanin nga PEA. Pyetja e dytë. Autorët e drejtimit të parë nocionin globalizim e konsiderojnë si? Nën A, mask ideologjike, nën B, gjendje e shmangshme, nën C, ndryshim të jashtëzakonshëm, apo nën D, proces i marrëdhënieve. Tani fillojnë. Pra, autorët e drejtimit të parë nocionin globalizim e konsiderojnë si maskë ideologjike, apo gjendje e shmangshme, ose ndryshim të jashtëzakonshëm, apo proces i marrëdhënieve. Mirë, kemi 60 sekonda në dispozicion, jemi duke ardhur tek fundi i sekondave të rezervuar për maturantët. Në krahun tim të djathtë jam nga PEA, përkatësisht nga gjimnazi Bedri Pejani. Shpejti do të dëgjojmë edhe gongun, i cili simbolizon edhe fundin e minutazhit të rezervuar, dhe që është në dispozicion për të dhënë një përgjigje të fundit. Mirë, tani do të marrim një përgjigje të fundit. Kemi nën A, nën B, nën C, apo nën D? Edhe pse i përkasim profileve në të ndryshme dhe nuk kemi mësuar, po të vajtë asë që. Do të thotë, tu do të luajmë... Mendojmë si pas asoj që kemi dëgjuar, zakonisht kjo fjallë përdurët në media, në debatet ndryshme, mendojmë që përgjigje e sakt është nën D, është procesi marrëdhënieve. Mirë, të shojmë. Unë jam i sigur që keni dhe një përgjigje jo të sakt. Përgjigje e sakt është nën A, mask ideologjike. Por gjithashtu, bravo për sinceritetin tuaj, sepse e thama dhe pak më parë, jo të gjitha mund t'i dim. Është një përgatitje disa vjeçare në shkolla, tashmë do të profilizoni dhe do të keni informata për ato se çfarë keni vendosur. Mirë, rezultati është 50-50 deri më tani. Kalojmë tek pyetja e tretë, tek shkencat natyrore. Shoqërore, falin, shoqërore jemi. Pyetja e tretë është si vjen. Shoqëria paraindustriale karakterizohet me punë nën A, bujqësore, nën B, industriale, nën C, teknologjike, apo nën D, kualifikuese. Keni në dispozicion kohën tuaj 60 sekondë. Kemi përgjigje, mirë, do të dëgjojmë. Nga vetëmitja para industriale, dhjetë se opcioni B eliminohet me njëherë, do më thënë nuk është industriale, teknologjike nuk është, kualifikuese nuk është, sepse kualifikimi shkon në fund, do më thënë diçka që kualifikuhet si më e mira, mendojmë që përgjigja sakt është nën A, bujqësore. Pse bujqësore pikrisht? Për shkak se e dim, qysh nga historia dhe më parë, Je sakt, po vetëm na shpjego. Mendoj se bujqësore. Po të fillojmë. Po janë marrë me bujqësi, ka pasur numër më të madh
kofshve dhe tokave që kanë. Aty fillon çdo gjë, a? Aty fillon çdo gjë. Bravo. Kemi edhe një përgjigje të saktë për Bedri Pejanin nga Peja. Dhe do të marrim në vazhdim, pasi që unë të lexoj pyetjen e katërt më radhë dhe një përgjigje të fundit për ju, sa i përket shkencave shoqërore. Nën katër, pyetja është si vjen. Pushteti politik është shprehje e vullnetit të Zotit. Këtë teori e përfaqëson. Nën A, Tom Akuni, nën B, Shën Augustini, nën C, Thomas Campanella, apo nën D, Herbert Spenceri. Fillojmë tani. Pra pushteti politik është shprehje e vullnetit të Zotit, këtë teori e përfaqëson. Tom Akuni, Shën Augustini, Thomas Campanella apo Herbert Spenceri. Ju jemi të çfarë përgjigjet përfundimtare do na japin maturantët? E kemi një përgjigje. Gjimnazit Petri Pejani, Rina kërcen më njëherë. Do thotë kemi një përgjigje. Thëmë drejtën, prapo shprehemi sinqerisht, disa nga këto emra nuk i kemi të njohur, por po shkojmë pas të logjikës, vetë fjala pushteti politik është një shprehje e vullnetit të Zotit, anon ka feja. Domethënë, ka çështja fetore. Po. Edhe mendojmë që Shën Augustini e ka dhënë, domethënë ka përfaqësuar këtë teori. Do thotë përgjigjja juaj përfundimtare është nën B. Është nën B. Nuk e di. Është jo e sakt. Është jo e sakt. Është Tom Akuni, i cili e përfaqëson këtë teori. Megjithatë, tu përfundua me pyetjet në shkencën shoqërore, qetësi publiku, ju lutem qetësi, qetësi, sepse i dekoncentroni përfaqësuesit tuaj, të cilët janë aty edhe në emrin tuaj. Si duket nuk më dëgjojnë? Qetësi publiku, sepse do t'i dekoncentroni shokët tuaj dhe do të marrin poen më pak. Dhe pastaj do t'ju çortojnë në shkollë. Apo? Po pse kalkuloni ju vazhdimisht derisa këta merren me gjetjen e përgjigjes? Njëtën gjë e bëjnë edhe këta? Është një plus për ne, për shkak se ndoshta asnjë nuk e din përgjigjen edhe mua m'pëlqeu, mua m'pëlqeu kjo. Faleminderit që e bëni këtë gjë. Bravo. Ja, faleminderit. Është interesim, është interesim për të ditur gjërat e tjera dhe në fund të fundit, sigur që nuk e kemi edhe atë mundësinë që posediti një grup të jap tjetrit. Kështu është edhe testi i maturës. Faleminderit Ministri i Arsimit, shëndetësisë isha duke thënë. Nuk e di pse. Po shëndet, arsimi është shëndet, aty del edhe shkencës dhe teknologjisë, fali. Vazhdojmë me pyetjet për grupin e gjimnazistëve nga gjimnazi Frank Bardhi nga Mitrovica, jemi tek shkencat shoqërore. Pyetja e parë është kjo. Cili oqean shtrihet mes Afrikës, Azisë dhe Australisë? Nëse nuk do t'i them përgjigje, do t'a dini se kush është? Oqeani Indian. Është Oqeani Indian. Përgjigja është saktë më një herë. Vazhdojmë më një herë me pyetjen e dytë. Nën dytë, cilat janë veçoritë e aktiviteteve të edukimit global? Nën A, stimulimi dhe motivimi për të mësuar gjatë tërë jetës. Nën B, krijimi një vizioni të plot e universal mbi botën. Nën C, kuptimi i zhvillimeve për njohjen e raporteve në tërësi. Apo nën D, edukimi i individëve për të menduar në mënyrë kritike. Fillojmë tani.
Atëherë ne kemi një përgjigje. Po, të lutëm. Mendojmë se përgjigje sakt është në nëmbë, pra veqërit e aktiviteteve të edukimit global janë krimi një vizionit të plot dhe universal mbi botën. Përgjigje është jo e sakt. Është stimulimi dhe motivimi për të mësuar gjatë të rjetës, është nën A. Është ato falimderit shumë për aplaudimin, sepse emisioni vazhdon të jetë i ëmbël, ashtu si që filluam, a? Jemi tek e treta me radhë. Shoqëria pas industriale karakterizohet me punë. Nën A, teknologjike, nën B, buqësore, nën C, industriale, apo nën D, fizike. 60 sekondë që fillon të rrahë tani. Ne mendoj se përgjigja përfundimtare jonë është në A. Në A. Do të thotë shoqëria pas industriale karakterizohet me punë teknologjike. Është e saktë. Mirë, dhe një përgjigje të saktë që kushton 5 poenë. Ndërkohë që arritëm tek përgjigja që ne e kërkojmë të fundit nga ju. E pyetja është për të kjo. Pushteti politik kërkesën për dëgjueshmëri e bazon në legitimitet, këtë teori e përfaqëson. Nën A, Max Weberi, nën B, Shën Augustini, nën C, Thomas Campanella dhe nën D, Herbert Spenceri. Dëgjojmë këngën. Tani nga dalë po përfundojmë edhe me pjesën e katërt, se përket sektorave të pyetjeve, në të pyetjet nga shkenca shoqërore, është pyetja e fundit, e katërt dhe marat për grupin B, që në loj në këtë grup janë gjimnazistët nga Frank Bardhi, nga Mitrovica. Trojmë se do t'japim një përgjigje të sakt ose jo. Përfundoj koha, do të marrim me njerë një përgjigje. Edhe pse ne nuk jemi shumë të sigurt, ne mendojmë se këtë teori e përfaqëson Max Weberi. Pra në O, mendojmë se është sa. Mirë, kjo Loj Bigjozi ju dha 5 pikë. Para se të kalojmë tek pyetjet e tjera, se do të jenë të fundit, unë dua nga një mesazh njëri nga ju për gjithë maturantët, shkurt ju lutem, shkurt 2-3 fjalë. Një mesazh për gjithë maturantët, të cilët tani fillojnë të ndjekin edhe mësimet për vitin e fundit. Atëherë, porosia ime për të gjithë maturantët edhe për të gjithë nxënësat e tjerë në përgjithësi është që gjithmonë të ndjekin ëndrat e tyre edhe gjithmonë të luftojnë për to, sepse edhe nëse një herë rrëzohesh, jeta gjithmonë ka shansa të dyta, edhe lavdia më e madhe e njerëzve që ndron në faktin jo se ata nuk rrëzohen kur, por se njerëzit do thotë duhet të ngriten sa herë që ata rrëzohen. Bravo, mirë. Një mesaj nga Bedri Pejani? Edhe mesajë jemë është njëjtë. Për maturantët? Po. Për maturantët kisha pas mesajë që një lojë sikur se edhe parafolësja që naturisht ndjekin ëndrat e tyre, sepse jemi dëshmitar të asaj se sot prindërit zakonisht mundohet në imponojnë drejtimit cilat neve dëshirojmë të ndjekim në karjerë. Hop një shtek diskutimi. Jo gjithdoherë ato drejtime janë të mira, për neve, sepse ne zakonisht, domethënë në shkollë të mesme një farforme profilizohemi në atë çfarë dëshirojmë të vazhdojmë. Kështu që unë i propozoj gjithë atyre maturantëve sidomos që atë shkëndin që e kam brenda vetës ta përcjellin dhe ta vazhdojnë, sepse pa diskutim vullneti për punë do jetë i pa diskutuar. Gjithë kemi nga një minier këtu, duhet ta gërmojmë vazhdimisht. Mirë, mesazh interesant. Mesazhe interesante nga të dy palët e shkollave, ndërkohë që shohim se çfarë janë mesazhet e miqve tanë afarist. Publicitet.
Tani që keni përfunduar studimet, ju e kuptoni se sa ju ka dhënë ky universitet. Janë vite të rëndësishëm të formimit akademik dhe njerëzor. Ju njihni tekste të avancuara shkollore, mësimdhënës që din të frymëzojnë dhe mund të ndryshojnë jetën tuaj. Gjithashtu, eksperienca unike me njëri tjetrin si miq e shok, dhe padyshim, lëndët të cilat i keni pasion. Programet tona të akredituara janë Fakulteti Ekonomik, AI Juridik, i Administratës Publike, i Komunikimit Masiv dhe Gazetaris, i Gjuhës Angleze, i Kriminalistikës, Fakulteti për Integrime Europiane, Specializim në Kujdesin dhe Mirëqenien e Fëmijëve, Shkenca Politike dhe Diplomaci, Kultur, Fizike dhe Sport, Arkitektur, Dizajn Grafik dhe Muzik. Studimet universitare janë një arritje personale, individuale, për këtë do duhet punoni fort dhe shumë. Por, garancia për sukses në Universitetin AAB dhe natyrisht krenaria e ti është ky staf akademik dhe administrativ që punon me përkushtim të rrallë. Ju filloni studimet universitare në Universitetin AAB dhe ky është një fillim i shkëlqyer. Shërbeti omël si amoreti Shpia drillë dhe kollët veni Jo më mirë nuk kokë si seni Tonat mirë o ti kom veti Jëm produkti këti shtetin me jarona Në autobona blejsa du se kejti kona Kësajt e mëzjojnë pa shas qatë non Numër një gjithko me kon Ti mat mirën në shiove Jëm prej kënej prodhim Kosove Ka dhe drejta pët pëlqen Lyp ku du se mkiq do vene Donet shmon kur te provone Mo me ku gjo nuk këm dron hiq Amoreti Mobileria Doni Me tradit mbi 20 vjeqare vazhdon të plotsoj dëshirat dhe ëndrat tuaja. Ne bashkojmë klasikën dhe modernën. Tek ne mund t'i gjeni të gjitha llojet e mobiljeve. Paradhoma, kuzhina, dhoma dite dhe inventar të ndryshëm. Salonet tona mund t'i gjeni në Mitrovic, shtëpia e Maldrave, kati për dhes, dhe në Prishtin rruga për fush Kosovë, afër kazermes Adem Jashari. Imaginata juaj, formësimi ynë, mobileria Doni. Oricum Group, ekskluzivisht sjell firmat më kualitative europiane, ofron produkte për ngroje qendrore si kaldaja me dru naft dhe pelet, bojlera të kombinuar me 5 vite garancion, gypa Aloplast, kolektor e të tjerë, produkte për ujësjellës nga firma Sanipec dhe George Fisher me 30 vite garancion, si dhe MEPA me risinë e saj, fontanat për WC me 10 vite garancion, produkte për kanalizim nga firma Geberi dhe Valsi. Ne ju bëjmë ofertën, jeni ju ata që bëni zgjedhjen. Tashmë me objektin e ri modern tek Izhito Prometi Gjakov. Partneri juaj për cilësi. Është koha për një universitet më ndryshe, më ndryshe, më ndryshe, më ndryshe. Është koha e juaj.
Dhe në vazhdim të ndëruar miq, do të sjellim edhe pyetjet e fundit në aspektin e shkencave shoqërore. Do të shohim se sa pikë do të bojnë. Deri më tani kemi 65 pikë për Frank Bardin nga Mitrovica, ndërkohë 55 pikë i kemi për gjimnazin Bedri Pejani nga Pea. Sa bukur që duar tërkisni për njëri tjetrin, edhe kjo për diçka shumë të bukur për të diskutuar. Edhe kjo është pjesa e bukur. Sepse me gjitha dhe kjo vazhdon të jetë loj, dhe ne kemi arritur edhe gradualisht tek përfundimi lojës, sepse jemi në sektorin e fundit, në sektorin e pyetjeve nga shkencat shoqërore. Fillojmë më njëherë me pyetjet e para të grupit A nga shkencat natyrore, e pastaj do të kalojmë tek pjesa e grupit B për të vazhduar te dhe për ta përmbyllur këtë edicion të suksesshëm, mund ta konsiderojmë. Kujdes nga biologjia e kemi pyetjen e parë, cilat nga këto organele qelizore e kryejnë zbërthimin e materjeve organike në qelizë? Mitokondrit, lizozomet, kloroplastet, apo në ndë centrozomet? 60 sekonda në dispozicion. Kanë përgjigje me njerë, gjimnazistët nga Bedri Pejani? Kemi mendimin e njerë dhe edhe pse bëja paska një gabim teknik, mendojmë që është bëja. Është nën B, ju mendoni se janë lizozomet. Është një gabim teknik aty. Po mishtë atë po e dim se për çfarë bëhet fjalë, dhe bëhet fjalë edhe për një pyetje dhe përgjigje të saktë. Pyetja e dytë. Në çfarë shkallë të farefisnisë gjindet nipi me gjyshin? Nën A, në shkallën e parë, nën B, në shkallën e dytë, nën C, në shkallën e tretë, apo nën D, në shkallën e katërt. Koha fillon tani. Pra në çfarë shkallë të farefisnisë gjindet nipi me gjyshin? Në shkallën e parë, në shkallën e dytë, në shkallën e tretë, apo në shkallën e katërt? Janë duke e konsultuar Blendi, Rina dhe Rinori nga gjimnazi Bedri Pejani në Pej, që sot kam pranë edhe kapitenin zotin Naim Berisha, zëvend drejtori i shkollës, pra gjimnazit Bedri Pejani në Pej. Gjithashtu pjesë e juristë sot. Qojmë se do të na japë një përgjigje të saktë ose jo. Kemi konfirmimin se do të na arrijë së shpejti përgjigjja e fundit. Vetëm edhe një sekundë kërkojnë. Koha ka përfunduar, ju lutem sa më shpejt na jepni përgjigjen. Mendojmë që përgjigjja e saktë është nën C, në shkallën e tretë. Në shkallën e tretë. Mirë të shohim konfirmimin nga regjia, është përgjigje jo e saktë. Është në shkallën e dytë, po si e kalkuluat ju? Ose menduan që shkallën e parë është babaj, është, dhe më thëmë, fëmiu me babajnë, pastaj në shkallën e dytë vëllau me motrën, pastaj menduan që në tretën duhet jetë nipi me gjyshin. Do thotë keni menduar gabushëm, tani e keni mësuar. Shumë bukur, shumë bukur. Mirë, pyetja e tretë vjen nga kimia sot. Tek shkencat natyrore, cili prej këtyre joneve gjendet i kompleksuar me porfirin në përbërje të hemoglobinës? Nën A, është alumini apo jo? Nën B, kromi? Nën C, magnezi? Apo nën D, hekuri? 60 sekonda në dispozicion. Ne mendojmë që e saktë është nën D. Nën D, do të thotë keni fjalën për hekurin. Shohim se si do të vijëzohet kjo pjesë me të gjelbër apo me të kuqe. Është sakt.
edhe 5 pikë për gjimnazin Bedri Pejani nga PEA, dhe pyetja e fundit vjen nga fizika. Kujdes. Perioda e lëvizjes të trupit është pra T e barabart me 0.4 sekonda, për sa kohë trupi i kryen 50 rotullime, nën A 20 për 20 sekonda, nën B T është e barabart me 25 sekonda, nën C T është e barabart me 50 sekonda, apo nën D T është e barabart me 100 sekonda. Qetësi publiku, ju lutem, sepse po dekoncentroni pjesëmarrësit. Do të presim edhe përgjigjen e fundit, sa i përket pyetjeve të këtij edicioni të kuizit MATU. Po shohim në sfond Universitetin AB, një fletush të ti, ku mund të informoheni më gjithësisht për shërbimet që ofron ky universitet, lider në shkollimin privat në Kosovë. Po shohim edhe këto fytyra të lezetshme që janë publik. Tani po shihni edhe fytyrën time. Mirë, po presim edhe përgjigjen e fundit. Mendojmë që përgjigja saktë është nën O, ku A është 20 sekonda. Po, Rina, do të shohim se ke thënë diçka të saktë ose jo. Shumë të saktë. Bravo. Gjimnazi Bedri Pejani ka gjithsej 70 pikë, ndërkohë që pa ju parashtruar pyetjet e fundit, Gjimnazit Frank Bardhi kanë 65 pikë. Kujdes, do të vazhdojmë me 4 pyetjet e fundit në shkencat shoqërore. Jemi te grupi B, tek Gjimnazi Frank Bardhi nga Mitrovica. Jemi pra tek shkencat natyrore. Nga biologjia keni këtë pyetje. Çfarë shije e ushqimit shijohet me pjesën e gjuhës të shënuar me 4? Keni edhe figurën aty. Pra nën A shija e thartë, nën B shija e ëmbël, nën C shija e hidhur, apo nën D shija e njelmët. Koha fillon tani. Talati Arbenita dhe Kushtrimi janë duke u konsultuar për të sjell një përgjigje të fundit të tyre. Përgjigja e përfundimtare mendojmë se është në B, e ëmbël. Shija e ëmbël. Mirë, të shohim nga regjia, ju lutem na konfirmoni këtë gjë. Është saktë. Është saktë. Vazhdojmë më një herë. Jemi tek pyetja e dytë, gjithashtu nga biologjia. Në cilin grup të eshtrave bën pjesë tibia? Nën A, eshtrat e qafës, nën B, eshtrat e kafkës, nën C, eshtrat e kurrizit, apo nën D, eshtrat e gjymtyrëve. Filloni tani. Atër pas konsultimeve, kemi ardhur në një vendim. Përgjigja jonë përfundimtare është në ndë, pra tibia bën pjesë në ishtrat e gjymtyrëve. E gjymtyrëve. Është në ndë, një përgjigje e fundit dhe e sakt. E të sakt. E sakt. Loja s'ka përfunduar, kujdes, loja nuk ka përfunduar. Kemi edhe dy pyetje të fundit. Kemi edhe dy pyetje të fundit. Në vazhdim, vjen një pyetje nga kimia. Si quhet energjia e cila nevojitet për shkëputje të elektronit nga atomi elektroneutral në gjendje të gazt? Nën A, afinitet ndaj elektronit, nën B, afinitet ndaj protonit,
9C, energjia jonizimit, apo 9D, energjia disocimit. Keni në dispozicion kohën tuaj. Ka pra 60 sekonda në dispozicion për të dhënë një përgjigje të fundit, të saktë ose jo. Sipas gjithas gjasave tashmë. Tare, ne mendojmë se përgjigja është saktë. Po, kemi përgjigjen, falni. Përgjigja e saktë është 9C sipas jush. Jo, jo, kujdes, shohim konfirmimin nga regjia. Po, është, është, është. Mirë, dhe pyetja e fundit, fare e fundit. Po ju kujtohet pyetja e parë, cila ishte sonë? Pyetja e parë. Haruat, a? Nga gjuar shqipe. Ishte një paragraf aty. Lajmi kryesor për lidhje me paragrafin. Ah, sa bukur. Ja. Pra dhe ky kviz na rikujton gjitha ato gjëra që kemi mësuar, që ko pas kohë mendojmë që nuk i dim. Po ja, shqyqyr që i kemi këto formate televizive, këto takime tona për t'i rikëthyër pak, për t'ja e që plurin atyre gjërave që i kemi në sirtarët tona, në mendjen tonë. Pyetja fundit nga fizika. Frekuenca e rotullimit të trupit është V e barabart me 0.2 Hz, brenda kohës pra T e barabart me 60 sekonda, sa rotullime i kryen trupi brenda kësaj kohë? Nën A, 12, nën B, 30, nën C, 60 apo 9D 120. 60 sekondë që i fundit për sonte. Pra, ne mendojmë se gjatë kësaj kohë trupi i krye në 12 rotullime. Ju mendoni që trupi i krye në 12 rotullime, të shohim se është saktë ose jo. Kurina është saktë. Mirë, këto dua trokitje të gjata, natyrisht po e kuptoni edhe ju që po na ndiqni përmes ekranit, që po bëhen për shkak të fituesit që kemi sot, gjimnazin Frank Bardhi nga Mitrovica. Por kjo nuk është e tëra, kjo nuk është e tëra se ju nuk diskualifikoni, sepse do ta keni edhe një mundësi tjetër për të garuar edhe më tej. Këtë duhet ta them vazhdimisht, sepse për herë të parë po takohemi, se kjo është edhe bukra e këtij formati televiziv, i këtij kuizi, që ju nuk do të diskualifikoni, do të keni mundësinë edhe një herë ta tregoni gjithë diturinë tuaj, se unë jam i sigurt që me një herë nuk mund të themi të gjitha gjërat, apo jo. Po këtë është edhe pjesa e dytë, një arsye më shumë për të takuar, që është gjithmonë kënaqësi. Faleminderit shumë që ishit sonte këtu, faleminderit publikut, ishit të jashtëzakonshëm. Ndërkohë duhet të Nuk thash që po përfundojmë, sepse kam edhe nga një pyetje për grupet garuese, po duhet t'i falenderoj fillimisht edhe përfaqësuesit nga Gjimnazi Bedri Peani, zotin Naim Berisha, që ishte kapiten në juri sonte, zëvendës drejtor, falenderit. Zonjën Zybejde, Gogoli Latifin, nga Gjimnazi Frank Bardhi Mitrovica, ishte kapitene. Zonjën Afrodita Beici, kryetare juris, Ardhur, është inspektore e arsimit në Ministrinë e Arsimit, Shkencës dhe Teknologjisë. Nuk po ju jap mikrofonin më, po jemi okay deri më tani? Mirë, çdo gjë ka shkuar ashtu siç është planifikuar gjithmonë dhe këtu nuk ka gjëra majt të djatë. Ne shikojmë vetëm cili di më shumë dhe cili di më pak apo jo. Jo, nuk është e vërtet. Ne gjithë dim. Ne gjithë dim. Mirë, mua më intereson të di nga ky grup tani. Gjithë kanë diturinë e vetë, gjithë kanë atë minjerën që e thamë edhe pak merët, su që nuk është dikush që di më mira ose dikush më pak ose më shumë. Qka ju nxit më së shumti për të qenë në këtë kategori emisionesh?
Nuk është i rajë parë që mos harojmë ditë se kemi shpërblimet e ABS, ha? Rego. Mirë. Duhet nisemi nga fakti që jo gjithmonë duhet luftojmë për një notë teksa jemi duke mësuar, duhet luftojmë më shumë për dijen tonë. Ja. Kemi ardhur me mendimin që do të fitojmë, por ja që fati deshe që të fitojmë shkolla tjetër. Në emër të dy kolegëve të mi urojmë fitoren dhe urojmë që të vazhdojmë për para, sepse me njës të ditur një qëmë edhe vendin për para, nuk duhet këti në artë. Mm. Me dy kolegët e tjerë që marrin pjesë në këso llojgare, e tham edhe më herët që nuk e di nëse do takohemi maturantët dëshëm, t'ju falenderojmë juve që e bëni të mundur ritakimin tonë përsëri. Gjithashtu, për ne nuk ishte një humbje, ishte një luftë e cila vetëm sa ka filluar. Mendojmë dhe besojmë që herën tjetër kur vim do të jemi më të përgatitur, pse jo dhe të fitojmë. Na foli. Na foli ëmbëlsira e gjimnazit Bedri Pejani nga Peja, tani du të na flasë ëmbëlsira e gjimnazit Frank Bardhi nga Mitrovica. Atëherë... Qëka ju shtynë tjeni këtu? Ne së pari du thotë dëshirojmë të falenderojmë gjimnazin Bedri Pejani për urimin, edhe që themi se kanë edhe gjithmonë shancën e dytë, si që thashë edhe më pari, e ta gjithmonë ofronë shancat e dyta. Sa i përket kuizit, mendojmë që du thotë është një plus shumë i madhë për ne, që të marim pjesë këto, sepse është një loj para përgaditje për ne dhe të gjithë maturantët e tjerë për testin e maturës që do të mbahet me ne edhe 15 qëshorë. Jo vetëm për testin e maturës, mirë po edhe për të fituar dituri që më vonë do të në shërbejnë një jetën tonë. Absolutisht. Për ta përfunduar zyrtarish këtë edicion të kuizit matu, japë fjallën dhe njerë kryetarës e jurist që të shpallë dhe fituesit rezultatet zyrtare të dyja shkollave sot që garuan dhe bën lojën e tyre. Mbarvajtja e këtij kuizit ka qenë çdo rregull prej fillimit deri në fund të përfundimit të kësaj loje, mos ta quajmë gare. Fituesi është Gjimnazi Frank Bardhi Mitrovic, urime në 85. Dhe shkolla Bedri Pejani Gjimnazi me 70 pikë që dije se nuk do të diskualifikoni, por do të keni mundësin të merë një pjesë edhe me i shprej diturit e juja në emisionet arshme. Kuizin arshëm. Faleminderit shumë. Suksese, urime. Tu po ndahemi, por jo për të mos u takuar më. Javën tjetër, në të njëjtën kohë, me kuizin matu. Natën e mirë. Mbështetën nga AAB.